Presidenti i kompanive të sigurimeve Eurosig Bensig, Kadri Morinaj, është nderuar këtë fundjavë nga familja mbretërore spanjolle për kontributin e tij në fushën e biznesit dhe angazhimin e tij për promovimin e tolerancës fetare në Shqipëri, në mbrëmjen gala të organizuar në Madrid, ku merrin pjesë akademik, aristokrat dhe pjesëtar të familjes mbretërore spanjolle, konsul dhe diplomat. Gjatë marrjes së çmimeve, biznesmeni Morinaj vuri në pas shansat që ofron Shqipëria për investimet e huaja. Kadri Morinaj vuri theksin tek rëndësia që i duhet kushtuar brezit ri dhe studentëve shqiptar që studiojnë në institucionet akademike perëndimore, si dhe për vlerat që ata japin shoqërisë shqiptare pas studimeve. Ardhja ime në Madrid është më tepër të takoj edhe familjen mbretërore dhe të ndërrohem me familjen mbretërore dhe me këtë rast në atë moment gala më dha një mundësi akoma më tepër dhe më madhe që unë të promovoj Shqipërinë, mundësitë të promovoj Shqipërinë dhe mundësitë që ka Shqipëria për zhvillimin e saj në prag të negociatave me Bashkimin Evropian. Unë aty pata fatin dhe mundësinë që të takoj jo vetëm anëtarët dhe pjesëtarët e familjes mbretërore, por të gjitha institucioneve, si duke filluar nga akademik, deputet, biznesmen shumë të fuqishëm në të gjitha fushat, si industria agroturizmit, agrobujqësisë, po ashtu edhe industria financiare, një industri shumë e fuqishme ku kishte një pjesëmarrje nga New Yorku dhe në bisedat që bëra me to, arritëm një konkluzion që një periudhë shumë të dytë, në afat shkurtër, marrë 3 muajsh, disa nga këto biznesmen do vizitojnë Tiranën dhe për të parë mundësitë të tyre për të bërë investime në Shqipëri. Njëkohësisht pata mundësi që të takoj edhe profesor të Universitetit të Madridit, të cilët ata shprehen shumë dëshirën e tyre që të krijojnë një marrëveshje për marrjen dhe dhënien e bursave për studentët shqiptar, ku unë në promovim tim një rëndësi shumë të madhe i dhash që të gjithë studentët shqiptar që studiojnë dhe mësojnë në shtetet perëndimore, në universitetet perëndimore, ata janë një mundësi e ardhme nëse për Shqipërinë për të pruar mendimet e tyre, kulturën e tyre që zhvillon sot bota perëndimore. Dhe pse mos jetë nëse Tirana, një metropol siç është Milano, siç është Londra, siç është Berlini, ku gjithë ky brez i ri që ka vëshuar në studimet e universitetet perëndimore të kthehen një benefit shumë i pastër për Shqipërinë. Edhe një herë falenderoj familjen mbretërore dhe të gjithë ata pjesëmarrës që kishin, të gjithë pjesëmarrësit që morën pjesë në këtë ndërtimin. Në mbrëmjen gala në Madrid, ishte i pranishëm edhe një pjesëtar i familjes mbretërore spanjolle, Enrique de Bourbon. It's very important. We don't know many things about Albania. Është e rëndësishme prania zotit Morinaj, pasi këtu në Spanjë kemi nevojë për përfaqësues të denjë të Shqipërisë. Ai është një biznesmen që gjithçka e ka arritur vetë dhe vlerësojmë shumë edhe rolin e tij si filantrop. Ai është një personalitet i rëndësishëm nga Shqipëria dhe është shumë e rëndësishme për ne që ai ndodhet këtu në Spanjë, tha Enrique de Bourbon. Ndërsa zoti Marina i pyetur për faktin që ndodhi në një nga qendrat e krishterimit, u shpreh se kjo nuk përbën problem, madje ishte kënaqësi për të, pasi Spanja njihet si vendi ku feja islamike ka patur ushtrirje. Ndërsa përfaqësuesi i familjes mbretërore tha: "Jemi të krishterë, por kemi një komunitet të madh musliman në vend, dhe se Spanja i mirëpret të gjithë dhe nuk përbën problem për ne përkatësia fetare." Përkundrazi, është një aset që ndihmon të kuptojmë palën tjetër. Biznesmeni Kadri Morinaj është i njohur si filantrop dhe promovues i vlerave më të spikatura të kombit shqiptar, siç është rasti i përmendorës së Nën Terezës në Brazil dhe promovimi i heroit kombëtar Skënderbeu si mbrojtës i krishterimit.